Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ky është iriu shqiptar që u vra mbrëm në Zvicër. Mbrëm në Luzernë të Zvicërës ka mbetur i vdekur një 20 vjeçar nga Kosova. Mësohet se viktima është Ardit Nikçi nga Peja. Sipas raportimeve të 20 minutën, incidenti me fatalitet ka ndodhur pas përleshjes së dy grupeve. Nga kjo përleshje, disa persona janë dërguar me njëherë në spital me lëndime të rënda. Siç raportohet nga gazeta, ishte një përleshje me thika. Në këto përleshje ishin të përfshirë disa persona nga Siria, Iraku, Maqedonia e Veriut dhe Zvicra, ndërsa rasti është ende nën hetime. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.